الحمراء. يا زمان الوصل بالأندلس قد مضينا نبذل الخير وما نامت الأعين عند Pallati Alhambra apo Kasrul Hamra është një burim i madh krenarie për të gjithë artin islam, si dhe për arkitekturën andaluziane, ndodhet në Granada, kryeqyteti i shtetit Nasirit Beni Ahmer. يا زمانا هل نسيت المسلما نور هذا الكون. Për kufizimi i tij si Al-Hamra, do të thot e kuqe, është për shkak të ngjyrës së kuqe rremt të llaçit të argjilës që përdoret në ndërtim. نغيث الأمم نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي حلل النور بلادي. Edhe pse gjatë historisë i është nënshtruar shkatërrimeve të ndryshme dhe disa pjesë të saj janë rënuar, ajo përsëri ka një reputacion mbarbotror si një vend i jashtëzakonisht i privilegjuar në mesin e të gjitha veprave islame. نامت الأعين عند الخلس إننا مجد وعز إن لنا عائدون أمتي لا تيأسي. Duke hedhur dritë mbi të kaluarën e saj, ky kompleks, pa humbur asgjë nga shkëlqimi i saj, sot është një nga pallatet e vjetra më të mira dhe më të bukura islame që kanë mbijetuar dhe si i tillë simbolizon fuqinë e një shteti të vogël musliman. أنجما ومضينا كي نغيث الأمم نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي حلل النور بلادي فاكتسي. Historia e Alhambras shkon prapa deri në fund të shekullit të 9, ku, sipas burimeve, përmendet udhëheqësi i arabëve në rajon, Sewar bin Hamdun el-Kaisi, i cili kishte ndërtuar një kështjell të quajtur Medinetul Hamra për qëllime mbrojtëse dhe pas përfundimit të luftrave, nevoja për kalan u zvogëlua automatikisht. عائدون أمتي لا تيأسي عائدون أمتي لا تيأسي. يا زمانا هل نسيت. Emri Al-Hamra u bë i spikatur me krijimin e shtetit Nasirit në Granadë. Kalibullah bin Muhammed bin Yusuf, kur hiri në Granada në vitin 1238, të cilin e kishte zgjedhur si qendër administrative, u vendos përkohësisht në El Kasabatul Qadime, pra në vendin ku ndodhe kalaja Al-Hamra, një qytet i ri, i cili ishte më i madh nëpër masa dhe më i ndryshëm. النور بلادي فاكتسي. جدك الغيث إذا الغيث هما يا زمان الوصل بالأندلس قد مضينا نبذل الخير وما. Pjesa më e madhe e Alhambrës që mbjeton edhe sot e kësaj dite është ndërtuar nga Jusufi i parë në vitet 1333-1354 dhe Gani Billah i Muhamedi i pesht 1354-1359. يا زمانا هل نسيت المسلما نور هذا الكون روى الظما أقمرا كنا شموسا أنجما ومضينا كي نغيث الأمم. Karakteristikat arkitekturore dhe dekorimet e kullës Komares, Torre de Comares, kullës Kadi, Torre de Kadi, kullës së kodrave, Torre de Picos, kullës së konkubines, Torre de Cautiva dhe porta e drejtësisë Puerta de la Justicia me mbishkrimin e datës 749 apo 1348 tregon se këto vepra janë vepra që janë përfshirë në Alhambra gjatë mbretërimit të Jusufit të parë.
Poeti turk nga Shkupi, Yahya Kemal, duke qenë ambasador në Spanjë, kishte vizituar Alhambrën dhe kishte thënë: "Në asnjë vend tjetër të botës nuk është e mundur të gjesh ndonjë pallat si pallati i Alhambrës, që përmend kaq shumë emrin e Allahut në shtyllë, kubbe, tavan, derë dhe mure." نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي حلل النور بلادي فاكتسي. Pallati i Alhambrës, sikur përmban diçka hyjnore, ku shpërfaqet genialiteti inxhinierik, ku është menduar gjithçka deri në detaje. Për çdo sy të lirë e të kujdesshëm, vërehet puna që është bërë me përpikshmëri, me elemente dhe zbukurime orientale, mozaiqe të renditura me forma simetrike, duke i dhënë Alhambrës një estetik të papërshkrueshme të bukur. Brenda pallatit vërehet edhe shprehja La galibe illallah, nuk ka nga dhënjes përveç Allahut, që përsëriti më shumë se 10.000 herë dhe ofronte një përmbushje shpirtërore. Koshtet, uji, lulet, mbishkrimet dhe poezit paraqisnin copëza parajse që përkujtonin bukuritë hyjnore dhe përshkruanin për kujdesin e udhëheqësit dhe lishmërinë e tij ndaj kryesit. Autori i njohur Washington Irving shkruan në librin e tij: "Për udhëtarin e mbushur me ndjenjë për historinë dhe poezinë, të ndërthurur në mënyrë të pandashme nga historitë e Spanjës romantike, Alhambra është po aq objekt për kushtimi sa edhe Qabeja për të gjithë muslimanët e vërtetë." يا زمانا هل نسيت المسلما نور هذا الكون روى الظما أقمرا كنا شموسا أنجما. Si rezultat i rrethimin nga mbretëria e Kastiljes, në vitin 1491, Alhambra u dorëzua në 2 janar 1492 nga emiri i fundit Nasirit, Ebu Abdullah Muhammed, apo i njohur si Bo Abdil. Granada dhe Alhambra, e cila asnjëherë nuk është e pushtuar nga armiku, gjatë historisë së saj 2 shekullore, ju dorëzua në duart të armikëve apo spanjollëve. Pas përfundimit të rekonkuistës së krishterë, në vitin 1492, Alhambra u kthye në oborin mbretëror të Ferdinandit dhe Izabelës, dhe pallatet pësuan ndryshimet të pjeshme. Por mbreti katolik spanjoll, Ferdinandi dhe Izabela, bën përpjekje të veçantë për të ruajtur Alhambrën në shenjë fitoreje, duke simbolizuar fundin e suksesshëm të lëvizjes së rekonkuistas. Ndërtesat fillimisht u morën në mbrojtjen e shtetit dhe u shpallën si pallate mbretërore. نشر الحب ونمضي قدما حلل النور بلادي فاكتسي حلل النور بلادي فاكتسي.